pak shtesa për fund vetë. Policët po e kërkojnë shtesën për fund vetë, që ju takon ligjërisht, edhe për me kuptu ma shumë, e kemi kryetarin e sindikatës e policisë të Kosovës. Zotrisë Qiri, për shëndetje. Keni kërkuar shtesat që u takojnë policëve me legjë, si që ndronë kjo? Falënderit, për shëndetje për juve, për shëndetje dhe për shqyqës të ju. Në realitet po, ne kemi bo një kërkesë, dhe ajo në media ka dalë si paga 13. Në realitet kemi kërku një shtes për fund vetë si shpërblim për punën që e bëjnë policët që kanë bërë gjatë gjithë vitit. E dim që punën polici është punë ma specifike se në institucionet tjera zbashku me gjithë stafin që e kemi, se ne kemi dy kategorit punojnësve, ose ma mirë me thonë, tri kategorit punojnësve në policinë e Kosovës, e kemi zyrtarët e uniformum, kemi stafin civil dhe kemi kadetet. Dhe gjitha ta jenë të angazhum në detyra policore. Pra ndaj, këtë kërkes, në realitet, neve para dy ditve kemi pas një takim me Ministrin e Punëve të Brendshme, me cilin kemi pas një bisedë, për mendimin tim ka qenë një bisedë mjaft konstruktive dhe bashkëpunuese. Ministri na ka premtu se do të jetë bashkëpunuese në gjitha kërkesat tona, dhe ndër kërkesat tjera që kemi pas edhe një shtesë si shpërblim për punën e bërë gjatë vitit. Kryetari sa që keni pas një takim para se me publiku kërkesën, po me adresu kërkesën. Pas kërkesës, a është keni marrë ndo një përgjigje ose keni me u taku? Jo, ne presim një përgjigje përshkak se në realitet ministri nuk në dha premtim se do të realizohet kjo, mirë po premtoj se do të punoj në drejtim për realizimin e kësaj shtese. Ju do me thani një optimist? Po ne jemi, jo, ne mendojmë se kjo duhet kryhet gjithsesi. Ne mendojmë, si sindikat mendojmë se duhet kryhet përshkak se punën që kanë bo policët janë bardhë të gjitha operacioneve që ndodhen në policinë e Kosovës. Dhe më hanë, policia është ekzekutuese gjitha vendimeve dhe gjatë ekzekutimit të këtyre vendimeve balafaqohet me rëzikje të ndryshme, me rëzikshmëri të lartë, që do të thotë edhe me rëzik për jetë. Mandej specifikat e punës në polici dhe bartja gjitha këtyre rëzikjeve përgjegjësive gjatë operacioneve të ndryshme policore, unë mendoj që ndoshta është institucioni vetëm që meriton që të shpërblehet. Kjo shtesë për fund vit është rregulluar edhe me ligj, me udhëzimin administrativ, dhe që nuk është realizuar ndonjëherë më parë. Prandaj optimizmi dhe shpresa ime është se kjo qeveri ka premtuar shumë dhe do të realizoj këtë. Kryetar, po besoj që keni mendua dhe atë pjesën që ndoshta nuk do të realizohet. Hapa të më të tjeshëm, keni para pa? Po, shqyqoni, derisa nuk e kemi një konfirmim, po, ne do të bëjmë kërkesat vazhdueshme dhe nëse kemi një sinjal se kjo nuk do të realizohet, ne do të kërkojmë që të takohemi edhe me kryeministrin. Për shtesa për fund vetë, ju keni edhe disa kërkesa tjera kundrejt qeverisë? Po, kjo është, për mendimin tim është një kërkesë shumë modeste, përshkak se kërkesa prioritare për policinë e Kosovës, të cilat me vitet të tëra janë diskutu dhe nuk janë realizua asë njëherë, është sigurimi shëndetësor, që është një prioritet dhe një domos dëshmëri, nuk po thamë vetëm për policinë, për gjithë, po sidomos për policinë e Kosovës, dhe kjo ende nuk është realizua, dhe mendojmë që kjo në këtë drejtim duhet punuhet jashtë zakonisht shumë, që policia Kosovës të ketë sigurim shëndetësor dhe jetësor, për arsye se, për posë që duhet, nuk kemi asë një shtetë në botë që ka policinë pa sigurim shëndetësor. E asë në rajon, po asë në botë, kështu që kjo është njëra ndër prioritetet shumë të rëndësishme. Mirë po, prioritet tjetër me shumë rëndësishme është edhe ligji pagave. Ligji pagave veç ka fillu të draftohet nga qeveria, akter dhe pjesë marës me kërkesa tona dhe t'jemi edhe në esi sindikat edhe menajmenti policor. Jemi pregadit me ato kërkesa, do të kërkojmë më të mirën të mundshme që para se të kompletohet këtë ligj dhe të dërgohet në qeveri. Mandej,
e kemi edhe ligjin për pensionimin e parakohshëm ose pensionimin në moshën 55 vjeçare. Edhe kjo në polici është shumë e domosdoshme. Të gjitha këto prioritete, mos të lëmë mangut dhe shumë gjëra tjera kemi diskutuar edhe me ministrin, edhe kushtet në punë, edhe logjistikën, edhe shumë kërkesa tjera të cilat nuk janë realizuar ende. Për të gjitha këto, unë i kam kërkuar shumë fuqishëm ministrit që këto të kanalizohen, të hyjnë në proces dhe vitin arshëm nuk po thëmë gjitha të realizohen për një herë, përshka këse jemi njerëz dhe i kuptojmë edhe situatën edhe është shumë logjike që gjitha nuk mund të realizohen për një herë, mirë po të fillohet në përpunimin e tyre këtyre ligjeve, draftimin, kompletimin edhe me jetës përpara. Unë kam shpresë se këto do të bëhen, ne do të jemi kërkues të fuqishëm për realizimin e këtyre të drejtave. Ndërsa kjo e fundit, po them është një kërkesë, mendoj është një kërkesë shumë modeste e sindikatës, se nuk është një shumë e madhe që policia Kosovës të shpërblehen për këtë fund vet me një shtesë ekuivalentet një pagë. Do me tha me sare të me kuptu kryetar, s'pari do të pris një përgjigjen qëfar do që keni nga ana e tyre, pas taj dhe veproni më tutje. Po, pa tjetër, neve presim një përgjegje, shpresojmë një përgjegje pozitive, po nëse ajo nuk është pozitive, atëherë ne prapë do të kërkojmë, do të shkojmë tutje me kërkesa. Kemi pas një vit vështirë, pandemia e ka bot vetën, ku është, ku qëndrojnë në policia, ka qenë një punë e paljoshme që është bërë dhe nga ana e tyre. Po, falënderit, unë e thash edhe më herët që për pos planeve tjera operative që ka realizu policia Kosovës, është marrë edhe me ligjin mbi pandemin, që policia Kosovës ka qenë bartësja kryesore për parandalimin e pandemisë. Dhe pikrisht kjo po e lidhi prapë që gjatë këtij viti nuk është shpërblyer më asnjë shtesë për punën shtesë që ka bë, edhe për pandemin, po edhe për pjesën tjetër operative që në policinë e Kosovës ndodhet për çdo ditë, me pas një shtesë, një punë shtesë jashtë orarit të punës për shkak të operacioneve të ndryshme. Faleminderit shumë kryetar. Faleminderit e juve, punë të mbarë, suksese. Atëherin, Lorinda, ishte gjitha kjo nga kjo lidhje direkte, ne vetë se i pam kërkesat e sindikatës së policisë të Kosovës dhe me këto për përfundojmë këtë lidhje direkte këto. Faleminderit shpesa për këtë lidhje direkte, vetë se na e kanë minutat.